Pa kështu ne kena pas gjithmonë, sot jena të qajtë. Kena qa kur na ka bo nanë, kur na ka nxjerr prej asaj vrimës p***. Qa ki? Mo be ka jo ka hap varrën e p*** dhe në ke dalë. Se ajo po ato atje mbjell, i fut shatin e nxjerrën, e fut në thesin e del në treg. Na s'na merr kush për në treg. As na marrin as treg. Mos, ja, ku na marrin për treg. As për skrap nuk kena, na jo bëhe për treg. E kena lëshu vetë apo kështu kena dalë që në fillim ne? E qesh në fillim, kur ne e ka hanë hapat vrimën e kena e dalë. Po në botë, për shembull, si dalim në botë? Nuk dalim bojsoj? Në botë anë qëtë? Si Mos krahaso, krahaso botën me Shqipërinë. Po si është? Ne jemi më lart, ne jemi më mirë apo? Poshtë fare, poshtë fare. Oh, oh! 4000 metra në tokën. Në minierë. Po me dasht ne çohemi nga aty ku. Asnjëherë. Nuk me këtë korrupsion që kena, me këtë vrasje që po bëhen për ditë, asnjëherë. Ha, s'e fshim doli ti mund temë që kisha unë, kjo është tema ime pra. Ekonomia dhe rendi.